Mirëmëngjes, zysh, më fal për vonesën. Wow, ky është ai që bën TikTok e me Brendoni? E pas kemi në klasë në këtë qyq, që ata një pa shumë themi. Se i shko kanë syzet, nejse, pas ka qënë qakis ky. Se s'di fishkollej. O çuni, o TikToks, na jep nej çamçakiz. Po, goca, ja. Rrafsh. O çuni, ke problem marrë dhe kjo shoqja ime, të lutem, se s'po e duroj dot na qelbi, të lutem. Po jepi dhe asaj. Rrafsh, mami ti merr dy se një s'të bën punë ty. Ua, po sa i lezetshëm që ke live, ore. Ej, kaloj çik atë çamçakizin këtej nga bankat e fundit, hajde se dum dhe nej çik, na kaloj çik, hajde. Mirë, o goca, kaloj dhe pak atë nga banka fundit. Ej, po po e bëre kështu, jepi të gjithëve, du dhe unë, hajde, na jep dhe mu dhe këtyre dy shoqeve të mia, aman, të lutem. Shumë mirë, di ça mbajeni, shpërndaj gjithë klasës, s'ka problem, se kam tjetër këtu. Ua, sa i përgatitur, pas ke çamçakiz dhe për nesër. Faleminderit se më kursove 500 lekë që do blija çamçakiz. Faleminderit shumë që ndoqët këtë video, mos harroni të bëni like, tag në komente shokët dhe shoqet, bëni follow këtu në TikTok kush nuk ka bërë follow akoma dhe faleminderit shumë.